Nëran se ka një çështje që do ju sikonte më së miri, emrin tashmë të njohur SPAK, strukturës së posaçme antikorrupsion, është dosja dërguar nga artistët për mbrojtjen e teatrit pranë këtij organi që ka të bëjë me atë që ndodhi mëngjesin e datës 17 maj. Ai fashikull është pasqyra ku korrupsioni dhe krimi organizuar lidhen në mënyrën më arrogante, ulërice, duke i bërë kashillëk emocioneve dhe kujtesës së mira të qytetarëve. Dhe jo vetëm kaq, ajo është nyja ku mund të zbërthehet i gjithë zinxhiri i kësaj ndërthurjeje që po i merr jetën dhe ka zënë në çark qytetin. Mjaft të hedhësh sytë nëpër Tiranë, brapa sahatit 15 kaçet e gjetë, për të parë se pazaret e errta janë shndruar në beton tashmë. Dosjet e teatrit do zbërthente trajtimin si plaçk që po i bëhet pronës publike, kulturës, historisë së këtij vendi në interes të oligarkisë. Se si në vrapë e si për u falsifikuan firma, vota, shifra, procedura dhe inspektime. Brenda saj dosje është në përkëmja që i bëhet kushtetutës. Ky është një shans historik për SPAK në narrativën për të fituar besimin e publikut. Aksionet ndaj fakirëve nuk mund të justifikojnë dot apatinë e treguar deri më tani. Rasti i heqjes dorë nga votat e vjedhura në Dibër la një shije të hidhur. Në rast se kërkon të hap kutinë e Pandorës, mjaft të gërvish sadopak plagën e 17 majit. Prokuroria duhet të tregojë se i shërben publikut. Pushteti ka mjaft shërbëtorë që i lëpijen. Ata që ndihen vetëm e të pambrojtur në të vend janë njerëzit e thjeshtë që roptohen për të paguar taksat, me të cilat mbahet në këmbë ajo godinë ku pretendohet drejtësi. Në rast se nuk hetohet makuteria ndaj pronës publike, atëherë çfarë do të hetojë vallë SPAK? Në rast se ata prokurorë atje me status të fuqishëm e mbrojtje ndërkombëtare i frikësohen pushtetit, atëherë çfarë vlere ka pasur shkatërimi i sistemit të vjetër të ndëmuar të drejtësisë? Për çfarë ky vend ndenjë pak gjykatë kushtetuese e gjykatë lartë për tash 3 vjet? Për çfarë vlejtja i vetink, ku gjyqtarët dhe prokurorët e këtij vendi duhet të jepnin llogari deri në 100 arkat e fundit e mundësisht para një jurie që është denoncuar si e njëanshme politikisht? Drejtësia është themeli i një shteti, ajo që ndron aty për të gdhendur në memorien dëshkimin e pausive që vinë më së pari nga pushtet që shkojnë e vinë. Për drejtësinë shumë prokuror idealist kanë dhënë dhe jetën. Prokurorëve tan nuk u kërkohet kjo sakrificë, thjesht i kërkohet të dimë pse u shëm në mënyrë shtazarake një godinë e cila ishte dëshmitare prej më shumë se 80 vjetësh e historisë tonë. U kërkohet të zbulojnë se pse po shqyhet kryeqyteti nga të gjitha anët. Ata e kanë fuqinë për ta bërë këtë. Çdo prokuror para se të jetë burokrat është qytetar. SPAK-ut i është dhënë shans historik për ndryshuar rrjedhën e ngjarjeve në këtë vend. Le ta anojë një herë peshorja e asaj nga ata që janë në përkëmbur. Le të godasë një herë shpata e drejtësisë atje ku duhet. T'i jap një herë shpresë këtij vendi, ku ashtu si ne dhe ata kanë zgjedhur të rrisin fëmijët, të tregojë se e duan Shqipërinë, e duan Tiranën.